الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. الله يجعل سور ثوت نسور الشمس. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. فيس ثمود për gënjeshtruan të dërguarin e tyre Salihun alayhi salatu wassalam për shkak të arritjes në kulmin e kundërshtimit dhe shkeljes së rregullave ligjeve të Zotit subhanahu wa taala. Fisi Thamudit e mohuan, e përgënjeshtruan të dërguarin e tyre Salihun alayhi salatu wassalam. Dhe për mohimin, për përgjeshtrimin e tij, i shtyri mos përfillja kundërshtimi i ligjeve të Zotit, i normave të tij subhanahu wa taala. Ata e kishin shkelur çdo cak. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. Kur më i ziu në i keqi prej tyre, qohet dhe therë devin që Allahu subhanahu wa ta'ala va kishe quar si shenjë, va kishe dhënë si shenjë që të regonte profecinë e Salihut alayhi salatu wassalam, por edhe si bereqet mirësi për ta, se ata kishin dobi dhe të mira të shumta prej kësaj deveje të mrekullueshme, e cila doli në mënyrë të jashtëzakonshme dhe ishte një kafsh e jashtëzakonshme e dobishme që ecte, kulloste dhe pinte ujë në ditën e caktuar për ta. Idh imba'ath ashqaha, fa qala lahum rasulullah, naqata Allahi wa suqyaha. I dërguari Allahut Salihu alayhi salatu wassalam i paralajmëroi. Ju tha atyre, kini kujdes devin e Allahut. Do të thënë kini kujdes dhe mos e dëmtoni devejnë Allahut, mos e prekni me diçka të keqe, dhe mos e therni atë, mos e pengoni të pijuj ditën e saj, dhe mos ju afroni, mos e therni atë. Allahu i lartësuar ka thënë për këtë deve, naqatullah, deveja e Allahut. Naqa do të thotë deve. Edhe pse ajo është një krijesë, deveja është një krijesë. Por ishte një krijesë e nderuar. E krijuar në mënyrë të jashtëzakonshme. Një krijesë që u dha si shenjë, si mrekulli për të dërguar në Allahut Salihun alayhi salatu wassalam. Ndaj Allahu i lartësuar ja dedikon vetes duke thënë naqatullah, deveja Allahut. Gjërat që Allahu ja kushton vetes ndahen dy lloje: atributet e tij, si fjala Allahut, kelamullah, dhe krijesat e tij, si rasulullah, i dërguari Allahut, naqatullah, deveja Allahut, Beitullah, për shembull, për xhamin ose për Kaben, teveja i dërguari, Kabja, këto janë gjëra të krijuar. Dhe Allahu i lartësuar ja ka vesh vetes ose ja ka dedikuar, ja ka kushtuar vetes së tij duke i konsideruar si gjëra të nderuara, pra si krijesa të nderuara. Naqatullahi wa suqyaha, u tha kini kujdes, devejnë Allahut, mos e prekni, mos e dëmtoni, si bëni kesh.
ash më kesh mose therni. Mosu qjaha dhe lejojeni të pin ujin në ditën e saj. Ata u ankuan se deveja pinte shumë ujë dhe Salihu alayhi salatu wasalam me urdhër të Allahut të lartësuar caktoi një ditë për baktit dhe kafshët e tyre që të shkonin ke burimi dhe të pinin prej burimit. Dhe një ditë tjetër për devejnë e tyre. Ishte një burim ku shkonte dhe pinte deveja Salihu alayhi salatu wasalam. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në luftën e Tebukut kur ka kaluar në viset e fisit Thamud, të cilat bien nga, domethënë ndërmjet Hijazit dhe Shamit, me sa kuptohet, në vitin e 9 të Hijretit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka zhvilluar luftën e Tebukut me mira forca, mira mujahid, sahab me fjalë. Dhe Profeti sallallahu alaihi wasallam i ndaloi që të pinin ujë nga burimet, puset e viseve të fisit Thamud. Ata që kishin gatu ose kishin bë brum, Profeti sallallahu alaihi wasallam dha urdhër që atë që kishin gatu dhe brum që kishin bërë, kishin bërë t'u japnin kafshë dhe mos e konsumonin vetë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ndaloi që të pinin prej burimeve dhe puseve të këtij fisi, të cilët ishin dënuar. Por profeti bëri përjashtim për pusin, burimin ku shkonte deveja Salihut alaihi wasallam dhe pinte prej tij. Dhe i lejoi që të shkonin dhe të mjerrin prej atij burimi, të pinin prej atij burimi. Kështu që kush kalon në ato vise, kush shkon atje, se s'lejohet me shku atje si vizitor, me hy, do më thënë, në kuptimin me hy, e me bo vizit aty, sepse profeti sallallahu alaihi wasallam ka dhënë urdhën hadithi mos me hyrë tek viset atyre që u dënuan, pra fisit të mudit, vetëse duke qenë të qarë, në mënyrë që të mos u prekë dhe ju, ka thënë profeti, ajo që kapi ata. Që pra konsumimi i ujit prej ati pusi, pusit ku kapi deveja është i lishëm. Unë nuk e di nëse ajo pus sot është i caktuar apo jo, dihet se është kush është burimi prej cilit kapi deveja. Në kohën e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam ka qenë i njohur. Dhe duhet që muslimanët ta kenë të kenë vënë shenjë dhe ta kenë do në të kënë daluar. Allahu e di mas mirë, këtë pjesë nuk e di, dhe nëse është i dalushëm nga burimet e tjerë në atë vend, apo nuk është i dalushëm. Profetis sallallahu alaihi wasallam në mënyrë që brumit më shkon dhe kotë, pra, i lejoj që të ajepnin kafshëve, por të mos e konsumonin vetë. Pra, Allahu subhanahu wa taala kishte caktuar për devejën e Salihut alayhi salatu wassalam një ditë ajo do pinte dhe një ditë tjetër e kishin baktitë e tyre. Në ditën që ata nuk mund të mbushin ujë prej burimit ose prej pusit, për shkak se do dhe nuk mund të çonin në të baktitë e tyre për shkak se do pinte devejë e Salihut alayhi salatu wassalam, kuptohet që ishte një devejë gjigande, shumë e madhe. Dhe ajo pinte ujë sa gjitha kafshët e tyre që do pinin në ditën tjetër. Por në ditë ata përfitonin qumshin e saj. Fisi merrte të qumësh të gjithë sa u mjaftonte prej devejës së Salihut alayhi salatu wasalam. Pra ishte një devejë e bereqetshme, e begatshme dhe me dobi të shumë të vërta. Naqat Allahi wa suqyaha kadhabuhu fa'aqaruha. Por ata e mohuan Salihun alayhi salatu wassalam, e përgjeshtruan, e kundërshtuan dhe e therën devejin. Randa dakord 9 veta prej tyre, së pari therin devejin. Edhe qohet më i ziu prej tyre dhe e theri. Pastaj randa dakord që të vrisnin Salihun alayhi salatu wassalam gjatë një natë. Dhe do i bonin be
do i bonin atentat në thel gjatë një nate dhe do i bonin be të parit fisit Salihut a.s. Se Salihu a.s. i përkiste një fisit fort. Dhe fisit i kishte pozit. Për dhe thëmë, ne do e vrasim, do i bëjmë atentat, dhe do i betohemi të parit fisit që ne nuk kemi marrë pjesë dhe zdim gjo. Por Allahu subhanahu wa ta'ala shikon gjithë shka. Allahu i dinte planet e tyre. Dhe Allahu dha dënim këtyre nëndë vetave para të tjerve. Dhe ata nuk mundën të realizonin planin për vrasjen e Salihut alayhi salam. Allahu i shkatroi të nëndë. Pastaj në krye të 3 ditëve pas thërjes së deves, u vjen dënimi të gjithë njerëzve të popullit Salihut alayhi salam me përjashtim të Salihut dhe besimtarëve me të cilët ikën, si kapi dënimi. Allahu subhanahu wa ta'ala u dërgoi zelzele, dridhje, rrejfe nga toka, fa akhadhethum rrejfetu fa asbahu fi darihim jathimin. I kapi dridhje tokës dhe ran të vdekur në tokë. Dhe gjithashtu Allahu lëshoi dhe një dënim nga qielli, një klithëm, e cila va coptoi zemrat dhe mbetën të vdekur në tokë. Ky dënim i kapi të gjithë dhe nuk arriti të shpëtonte asnjë qafir prej tyre. Fedemdema alejhim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Allahu lartësuar, Zoti i tyre u dha dënimin për shkak të krimit, për shkak të gjunahut të tyre, të gjithë atyre, njësoj, dhe askush nuk arrit të shpëtonte. Wala e khafu uqbaha, dhe ai, pra Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk ka frikë pasojat e këti dënimi që u dha atyre. Allahu është sunduesi gjithësisë, ai është i plot, i përkryer, shpërblen këtë doj, dënon këtë doj, shpërblimi i Allahut është mirësi, dënimi që jep Allahu lartësuar është drejtësi. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala nuk ka frikë pasojat. Se ata që dënojnë, njerëzit që japin dënimin këtë botë kanë frikë të pasojat. Pasojat e ndëshkimit që mund t'japin, shumë e rallë. Nësa kryos i gjithësis, nuk Afrika s'kënd. A i dënoj fisin e themundit përshka kufrit, krimi dhe gjuna këtura. Në mësimin arsëm, insha Allah, do të tregoj në mënyrë më detajuar të regimin e Salihut, a.s. dhe disa dobi që dalin për këti të regimin. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala, كتابة دبيش مكتوشي جوا والحمد لله رب العالمين.